Shef, u asolla zonjushën. Mirë, faleminderit që përcjellet deri këtu. Je i lirë. Faleminderit. Zonjush, Uthmani. Welcome, Miss Svensson. I am Chief Investigator Agim. Pleasure to meet you. Thank you. The honor is all mine. Sit, please. Thank Miss Svensson, I hope you enjoy your trip and you will enjoy it during the stay here. Thank you so much. Yes, well, I am Rebecca Svensson, and I am a criminal investigative journalist who works in Stockholm, Sweden, at the police station. So I pronounce wrong your last name, Svensson. Sorry. Svensson, is this correct now? Po, tash e ke thënë drejt. Po, unë flas edhe gjuhën shqipe dhe kam njohuri për krimet që ndodhin këtu në Ballkan. Është një operë që pëtëve në këtu. Shumë mirë që keni ardhur. Ujuni. Mirë që edhe dua t'ju prezentoj miken ton të re. Gazetare, hulumtuese në stacionin policor të Stockholmit në Suedi, zonjusha Rebecca Svensson. Hello. Shef. Deshta me i thonë, qysh thuhet se desht koka shumë e bukur. Vërtet koka shumë e bukur. Se nuk din ti suedisht? Po, jo, po realisht për ta kisha mësu uj. Mirë, atëherë ndëgjo, shiko edhe mëso se nuk e përsëris dy herë. Mirë, veç shef, kur ti falsh për mua mos i thuj më një herë, mos të vret se rasha, dim, thuj pak ma spontanisht. Mirë, si të thush ti? Mirë. Ndëgjo me kujdes, ha? Mirë. Zonjusha Rebecca, ju jeni një vajzë shumë e bukur. Faleminderit shumë për kompliment. Po e morëm vesh gjithë se Rebecca flet gjuhën shqipe. Mirë, tani ti ndihmojmë edhe Rebecca's për njoftimin ton formal. Pra Rebecca, kjo është Shpend Bardhi, Toger, Agron Shalja, gjithashtu hulumtues, edhe Genc... Thaqi. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Tack för komplimangen innan. Han kuptove? Jo. Po të falenderoj për komplimentin. Nëse do më mësoj gjuhën suedeze, mund të shkoj me një kurs. Kom unë. Mirë. Me qenë se u njoftuam si ekip, bashkëpunëtor, po rikujtoj edhe një herë, kolegë. Pra, Lumi, Armiko, Ses. Brava. Edhe atëherë ne nuk kemi shumë kohë për me humbë, po filloj me një herë. Rebecca është në kërkim të një shtetase suedeze, e cila është shpallë si e zhdukur nga ana e nanës saj në Suedi. Ka 13 ditë që është në kërkim. Për këtë punë ka ardhur edhe Rebecca këtu. Atë që ka dim është se kontakti i fundit që ka pas Erika ka qenë në Kosovë, pikrisht në Prishtinë. Po për detaje do t'ju flet vetë Rebecca. Urdhon Rebecca. Kjo vajzë është Erika Eriksson dhe është 26 vjeçare dhe jeton në Suedi. Është në fakultetit e vitit të fundit të veterinarisë dhe është aktiviste në mbrojtjen e kafshëve dhe për këtë punë ka ardhur në Kosovë, Erika. Kështu, si ka ardhur kjo Erika këtu, ka punu vullnetarisht apo? Po jo, ofertën e punës e ka gjetë me një website një agjensi kosovare me emrin We Care About dhe ka qëti deri tash. Rebecca, pra kompania ka ofru punë këtu. E neve po na intereson me ditë kush është personi që ka kontaktu.
E po, krejt informata që di deri tash e keni edhe ju këtu. Unë se di. Shef, aja që po më intereson me ditë, se mbas ardhes Erikës këtu në Kosovë, me kanë është taku, a kem në adresë stacionin e parë ku e ka pas kjo? Po? Diçka tjetër më shumë dhana, mund është më në dhana? Po, ne qëtash e dim që me 2 mars ka ardhur në Prishtinë, nga Stockholmi me aeroplan, dhe që u vendos me një hotel Drita deri më 18 mars, do me thonë 16 ditë u vendos aty. E çdo ditë këto 16 ditë ka pas kontakt me nënën e saj via telefonata dhe email. Po me 18 mars i ka treguar nënën e saj që e ka gjetë një punë me një familje. Po mirë atë nëse e dim adresën ku punon, çka po presim? E po, me 20 mars i ka shkruajtur Erika nënën e saj që është shumë e kënaqur me punën e saj dhe që është të qëndruar shumë mirë dhe që ka banimin pa pare dhe ushqimin pa pare, po me 23 mars, për çudi, ka thonë që ka gjetë një punë dhe më të mirë. Dhe mas kësaj dite nuk ka as më një lajm nga Erika. Okej. Ju thatë që me datën 18 ju ka adresuar nënës të saj që ka gjetë punë dikun tjetër. Prapë me datën 23 që deklaron që është e kënaqur me punë. Po diçka më shumë? Mirë. Pra, këtë që ka dim tash për tash, është se vend qëndrimi i saj, pra hoteli ku ajo ka jetuar për disa ditë, tani mund edhe të fillojmë punën. Pra, Rebeka dhe Spendi nisën të merrni një informacion për hotel, kurse ti i disponueshmi Gens fillo hulumtimet për kompaninë We Care About. Po. Ti agron kontrollo largimin e saj nga Kosova në rrugën ajrore apo toksore. Pra jemi gatshëm klireri. Në aeroport. Po. Shef. Drejt. Fillojmë, u pafshim. Faleminderit. See you. Mirë dita, se mundem me ju ndihmu? Olod, jem nga policia e Kosovës. Po? A muj me bisedu me pronaren ose menaxherin, ju lutem? Qa për një moment. Janë të mysafir nga policia e Kosovës, po dojnë me bisedu me juve. Po? Po, me njëherë. Udhroni lartë, është zyra e parë djathtas. Faleminderit. Si që kem të bisedu, na jem nga policia e Kosovës. Kemi ardhur të bisedojmë lidhe me një kliente që e keni pas nga data 2 mars deri me datën 18. A mund të na thuash diçka më shumë? Po më falë, ne kemi shumë klientë këtu që na vizitojnë. Më duhet pak kohë të mendohem për kënd bëhet fjalë. Për këtë klientën këtu. Po kjo më kujtohet shumë mirë. Prej momenti që është vendosur tek ne, kemi pas probleme. Kemi pas angesa nga klientë të tjerë, se i grumbullon të qendrën e cak dhe ushqente ata. Dhe prej asaj ditës që është larguar ne ende kemi probleme me qendrën e cak. Masi po ju kujtohet, a mund na thuash diçka më shumë? Falë, po këtë që ka mundem me thonë është ajo që ajo ka qenë këtu prej datës 2 deri me datën 18, 16 ditë. I datës 2 deri me 18. E kush e ka rezervu nëmën të kësaj dhe kush e ka pagu? A mundesh më natër? Pagesa dhe rezervimi është bën nga një kompani. Ajo kompani quhet We Care About. We Care About. Namin e kujt është regjistruar kjo kompani? Falë, po pagesat janë bën me kredit kartel dhe ne nuk kemi dhëna tjera më shumë. Në hymje në recepcion unë i pash disa kamera të sigurisë. A mos rastësisht e keni rru regjistrimin e datës 18 edhe a mund ta kemi na? Jo, nuk na pëlqen gjithsesi. Gjejmë të ne ruan, po do t'ja sigurojmë një CD.
Edhe dhoma është gati, derisa ju ta vizitoni, atëherë edhe CD-ja shpresoj që do të jetë gati. Faleminderit. Mundësisht edhe fakturën e klientit. gjithsesi. Faleminderit. Pardon. Faleminderit. Shpent, a mujna me gjithë në sen këto gjirimeve? Po, duhet me shiku se çka kanë regjistru këto kamera. Pastaj do ta kemi një pistë të mundshme për Erikën. A për atë suedezën që ka qëndru në këtë dhomë po folnja? Po për Erikën. Pse, njeti? Po krejt e kena njoftë Erikën. Në sa herë që ja kena pastru dhomën, ja kena ndrejt shtratin, gjithë mund u konë në sjellshme me ni. Edhe gati gjithë sa herë na ka dhonë bakshesh. Dhe jo vetëm... Po, kush ka ja ka, me kanë ka shkuaj, dini ju, ju se i keni emrin mos pare? Ajo t'lutem emri mos më përmen. T'lutem se me marrë vesh në qesin prej punës. Bile neve nuk na lejohet as me fol me klienta, e li me marrë bakshesh në sen. Kështu që, t'lutem, thuj bre, thuver mos më përmenin emnin se me marrë vesh menaxheri e hupi punën. Dëgjom, ti nuk e bas një gjatë keqe, ti po në ndihmon, faleminderit shumë. Edhe emrin nuk ta përmendëm. Jo. Se për zotin merr një qafë. Jo, mos jem marak, unë nuk jam policë, unë jam vetëm gazetare, okej? Okej. A ka qenë dikush tjetër mas u ike Erika në këtë dhomë? Veç ai burri që ardh me marrë valigjet edhe na fill me njëherë kena hy me pastru dhomën. Cili burr? Prit, a mundesh më na përshkru pak? Dëgjom. Se unë po të premtoj që nuk me ta zbulu identitetin tënd. Okej? Po të lutem, ti më na ta gjej Erikën. Se dhe jo e ka një familje që është të kërku. Ai burri i hop të kompak. Edhe goxha ka pas për ngut se veç erdhi edhe i ka pas një pal syza, Po. një kapele, i pashëm, pak ma i gjatë se jo, edhe në ndalje, veç që kena thonë, a do të me të ndihmu diçka, i ku pa na kthy përgjigje. Kaq. Okej. Faleminderit shumë. Dhe mos e tot. Nuk kom me fol asgjë për bisedën tonë, okej? Faleminderit. Faleminderit. Erika. Po na. Shkojmë të kontrollojmë kamerat e sigurisë, ndoshta ato na dhanë një pistë të mundshme. Okej. Faleminderit shumë. Faleminderit. Me qenë se kompania We Care About është regjistruar në emrin e Hamdi Koshit, 74 vjeçar nga rrethina e Prishtinës, duhet jemi shumë kujdesshëm. Ky Hamdiu ose është shumë i talentuar, ose ka ndonjë bashkëpunëtor. Sido që tjetë, nuk dua që ai ta kuptoj se është i përcjellën nga ana jonë. Kurse si. Më vesh? Pra fillojmë me këtë radhitje. Genci, ti përcjell familjen Koshi. Në rregull. Ti agron vazhdo me përcjelljen në fermë, Në rregull. ndërsa ju të dy vazhdoni ta përcjellni këtë zotniun misterioz nga hoteli. A keni ndonjë pyetje? Po, unë deshta më thonë diçka. Shefu nishat e kjo lagja Koshi edhe bisedova me krejt fshin. Po, një diçka interesante është se ata më thanë që ky zotni Hamdiu është i palëvizshëm. Do të thotë është i paralizuar. Edhe gjatë gjithë kohës, për lëvizjet veta e përdorën një
ka rrost invalidëve dhe ka një shoshnues me veti. E mirë, kur zhvillohesh këtë kompani? Po realisht na e kemi lokalin ku është dhënë me qira nga kompania We Care About, është në lagjen Genci, po na e dim ku është sakt kjo adresë, se jam të e lexuar raportin që ju e keni shkruar. Edhe me këtë punë po merrem. Fara, ka mundësi me shkruajt raportin e Erikës me një zyre këtu? Në rregull, mundesh me shkruan në zyrën time. E ata tregoj në rrugë. Mirë, është koha edhe ju të dy të vazhdoni me përcjelljen, jeni të lirë. Rregull, faleminderit. Këngë. Mirëdita zotni. Mirëdita. Unë jam ujmi një mu. Po mundesh, unë jam të lyp pronarin. Po, unë jam. Pronarin e kompanisë We Care. Unë jam pronari lokalit. Ma jetë ka qenë një supermarket tjetër, kompanisë, po ai kanë me disa sene këto, kështu që ti po pa problem, kur dush më është marrë. S'është problem. Për çka më ardh kur dush, s'po kuptoj. A ke ti çaj që më thirrë ma herët? Jo, më fal, gabim e ke. Nuk thira unë kërkan telefon. Zotni, ti më thirrë ma herët, më tha vetëm ta që jam të ardhur. Zotrin, nuk thira unë kërkan telefon, unë jam të lyp Po kompanisë We Care. Leo burr, më thirrë më shtinë prej atij që të marr këtu. Alfa Control, raporton nga Madyshi këtu. Jam lokacionin Papa Romeo dhe jam vëzhgim të dyshuarit. Pres urdhër për vëzhgim të matutshëm. Jeni i autorizuar të vazhdoni me përcjelljen e personit të dyshimit. Mirë. Mirë, atër po vazhdoj me lokacionin. Mirë. Hallå? Tjena chefen. Ja, jag skickade precis in rapporten som ni ville ha där, ja. Nej, den informationen har vi inte fått in än. När sa du att hennes mamma hade fått brevet ifrån henne, sa du? Ja. Skulle du kunna skicka över en kopia via fax, är du snäll? Ja, absolut. Ja. Men jag vidare på detta till deras chef Agim en gång. Ja, det fungerar jättebra med oss faktiskt. Verkligen. Ja. Men okej, ja då säger vi så. Men då hörs vi sen då. Okej. Hej. Fal, po Genci fal. Po? A je sigur që është qaj? Jo, ndëgjo Genci. Mos se ndalo për cilën asesi. Vazhdo me për cilë.
Mirë po kujdes se kë ka fillu me noha diçka. A kuptum? Hajde. Alo? Agim? Me tregoj ta shefin e Suedi që nëna Erikës pas ka marrë një letër nga Erika dje, ku po tregon që është në Meksiko. Po. Edhe forenzika suedeze kanë konstatuar që mosat ADN-s nuk janë të Erikës. Po, okej. Ani, bra. Hajt. Ton. Mirë, në rregull. Ktheu, zhvillo fotografit dhe takohemi në zyrë. Përshëndes.
jo, po Genqi. Po. Po. Mirë. Mirë, ti Genç vazhdo me përcjellje, kurse Agroni kthehet për me I pa fotot. Genqi, dëgjo, kujdes, ha? Përshëndes. Proshem, a kemi diçka të re? Po, kemi 3. Çmin me numër DN, letra e grisur e pranuar pas ekspertimit profil të ADN-s dhe sharët e gështreve, dhe se ka përputhje sistemin e bazave të dhënave të laboratoreve si ai sistemi KODES dhe AFES. Personi identifikuar është Betim Koshi, 33 vjeçar, me profesion mjek veterinar, I cili edhe më herët ka qenë I akuzuar për ngacmim seksual. Por në mungesë faktesh asnjëherë nuk është I akuzuar dhe nuk ka ndonjë dosje tjetër kriminale. Veç pak, Shimi, ju thatë që quhet Betim Koshi me profesion mjek. Po shpend, Betim Koshi me profesion mjek veterinar. E kuptova shpend. Sigurisht kanë lidhje familjare me këtë Hamdi Koshin. Edhe unë kështu e menu pikrisht ta shef. A ka diçka tjetër, Shemi? Po, sa I përket dëshmis tjetër D2, letër e coptuar, pas ekspertimit tani grafologjik, apo dërshkrime dhe nënshkrime, I krahasuar me mostrat e lira të mahershme, dhe se dërshkrime dhe nënshkrime përputhet me letrën e grisur. Dhe bazuar karakteristikat e përgjithshme dhe individuale, dhe se vajza e cila ka nënshkruar letrën më parë, nuk ka pasur ndonjë dhunë apo presion gjatë nënshkrimit. Këtu mund marrë disa karakteristika, si për shembull vibrime, shtypje letër e tjera. Shpend, mendoj që ka ardhur koha ta kontaktojmë këtë Betimin. T'ja dërgojmë një ftesë, apo jo? Shef, unë mendoj që ti duhesh të merresh me prokurorin, ndërsa unë po shkoj të vizitoj të familja ati këtë Betimin që mos po gjejmë ndonjë dëshmi. A ka mundësi edhe në marrë? Po. Mirë. Mirë, pasi të keni kompletu dhe kontrollu të gjitha, më dërgoni edhe mua një kopje. Shemi, I dërgon raportet të gjitha në zyre. Do dërgoj. Vika. Dita. Unë jam Shpend Bardha, jetuesi I Policisë Kosovës. Kjo është Rebeka, gazetare e Olimtusi. Kemi ardhur të bisedojmë me Hamdi Koshin. Jo. Keni gabu, ajo është prindi jam, edhe është I paralizuar. Unë jam djali I tij, Betimi. Jetoj vetë. Falë se unë pas në gabu. Kemi ardhur të bisedojmë pikërisht me ju. Në lidhje me çka nëse bën me ditë? Besoj që ju duhet ta dini për lidhje me Erika Erikson. Ju e keni kontaktu dhe keni bërë një ofertë për punë. Shiko, nuk dua të më përmendni ato hiç, se unë ndosh me bashkëpunu me ta. Po ajo më ka shkruar një letër, më ka thënë që ka gjetur një punë më të mirë në Meksiko më duket. Dhe nuk u lajmë më. Zotri, jeni dyshuari kryesor për shtukjen e Erikës.
A muj me i mbrenda me kontrollu shkilë, lutem? Po, të në pos një urdhër për me hi. Ginzi? Po, unë është. A e ki fjallën për këtë urdhër? Po. Koleg, vazhdoni. Zotri, do të mi o shoqëru deri në stacion. Ginzi? Po. Koleg, gjitha materialet i sjellin sa më shpejt në laborator. Në rregull? Shim. Zotria u lodh? A petja? Mërtita sotri, si e? A erdhe me bua i gore jo për marrë ose për marrë lokalin? Jo, unë kom ardhur vetëm për me të intervistu ty, në lidhjen e një lokale që ke lëshu me qira këto një personit me emnin Betim Koshi. E kush ke ti? Unë jam Rebekja Svensson, jam një gazetare nga Suedia. Kjo është... Unë jam Shpend Bardhi, hetuesi i policisë së Kosovës. Qiragjia që ka qenë të jo quhet Betim Koshi dhe është i arrestuar dhe akuzohet për vrasjen e shkallës së parë. Për këtë arsye apo. Boll keq ko ka po puna. E dim që va keq. Që një mus më ka pagu lokalin. Plus 2 garazh dhe e kom shumë me qëra, halas mi ka pagu. Këto 2 garazha i ka marrë me qëra më herët apo kur? Qëtash mëre qëtash? Ku janë ato garazha, mu i me i pana? Po, janë atje mrapa. Falenderoj. Hajde një urnani. Hajde një. Po shpendur, no? Po besoj se është e mundur. Kjo kërkesa e parë është pak më e vështirë, ti dini se si janë rregullat e re. Ndërsa për të dytën ke leje, vazhdo. Ke kohë 2 orë. Përshëndes. Mish. Ma sjellni patrolla dhe ekipin e forenzikës. Urgjent, sa më shpejt. Nga bota, policia e Kosovës mori zyrtarisht falënderim nga policia e mbretërisë së Suedisë për zbulimin e vrasjes së shtetëses së saj Erika Eriksson, 26 vjeçare. Ekipi i ekspertëve të Suedisë premtuan se do të vazhdojnë me përkrahjen e tyre për policinë e Kosovës dhe antarësimin e tyre me policinë ndërkombëtare. Po, mas këtij lajm të mirë e meritojmë një gëzuar. Gëzuar. Ti du me falënderu shumë për një bashkëpunim shumë të mirë. Faleminderit. Pse s'kime nejti këtu, a? Jo, në son të shkoj për në Poloni. E kom një rast tjetër. Aha. Kështu që apet, faleminderit shumë të gëzuar. Gëzuar. Gens, ti nuk pritonin për të qenë Rebekën deri në aeroport. Me shumë knasi. Sometimes we put up walls, not to keep people out, but to see who cares enough
to knock them down. Yes, that's true. Thank you. Rruga e mbar. Faleminderit. Faleminderit shumë. Sa përse, kjo është detyra jam. Kalosh mirë. Pastirë Zanjush. E shpend. Shef, e kam një informacion, mirë po vetëm jam të e prit verifikimin e ti. Janë arratis 2 kriminal për Zvicër dhe unë besoj që do të më shku atje. Kërkoj lejen për ideje.